Parashikimi i motit në RTS. Moti sot dhe nesër. Shikues Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike duke bërë analizë të formacioneve barike në nivel europian. Qendra e presionit ulët atmosferik tashmë është zhvendosur drejt detit Egje, duke lënë vendin anticiklonit në pjesën më të madhe të Europës perëndimore, ku pritet përmirësimi kushteve atmosferike edhe në territorin e Shqipërisë. Pra dita e sotme në vendin tonë u dominua nga kthjellime në zonën perëndimore, ndërsa në jug dhe juglindje ka patur mjegull, por dhe vranësira mesatare. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore -4-7 grad, zona e ulët -5-12 grad, zonat pranë bregdetit 3 maksimumi 12 grad Celsius në mesditë. Kosova për ditën e premte, moti do tjetë me kthjellime dhe vranësira mesatare. Temperatura do të zbresi në mëngjes -6-4 grad, ndërsa gjatë ditës do tjenë me rritje 4 maksimumi 8 grad Celsius. Për 24 orët e ardhshme, vendi ynë do të mbetet në ndikimin e rrymave vajrore të ftohta nga Europa lindore. Moti do tjetë me kthjellime në pjesën e partë të ditës, pas dite vranësirat do të vinë në shtim për shkak të masa vajrore nga mesdheu. Temperatura do tjenë me rënjë në mëngjes dhe rritje në mesdit. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë, këndajmi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.